Kështu që inshallah ta'ala këtë javë e kem do të temen për ditën e kiametit madh. Jo e dini pse tash dikush mundet me thonë hoxh, pse po thosh kiameti i madh? Sa ka dhe kiamet të vogël? Po, ka dhe kiamet të vogël. Kiameti i vogël është kush? Vdekja. Vdekja është kiamet i vogël, ndërsa kiameti i madh është çka është tek është qysh është kemë kuptu bi idhnillah taala bashkarisht me shpjegimin e këtij libri që kemi thënë se një javë është shpjegim i librit Kiameti i madh dhe një javë është jetëshkrimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dita e gjykimit apo kiameti i madh. Në radhë par Allahu subhanahu wa taala, nëse e marrim edhe i shiqojmë do të thot ajetet edhe hadithet që kanë ardhur të vërteta, shohim se dita e kiametit është e mëruar me shumë emra. Autori i librit diku i ka përmend 22 emra që janë të njohur tek ulemat. Ka dhe emra tjerë që i kanë nxjerr pi ajeteve. Po këto 22 janë të njohura në për librat e ulemave që i kanë nxjerr pi ajeteve dhe pi haditheve. Na pi përmendim shpejt. E para është Yaumul Qiyama, dita e kiametit. E dyta është Yaumul Akhir, dita e fundit. E treta është as-sa'a, momenti do thot i kiametit. Yaumul Ba'th, dita e ringjalljes. Pastaj Yaumul Khuruj, dita e daljes prej varreve. Al-Qari'a, krisma e kiametit. Yaumul Fasl, dita e ndarjes. Yaumuddin, dita e llogarisë. As-Sakha, ushtima e kiametit. Tammatul Kubra, vala e madhe e kiametit. Yaumul Hasra, dita e dëshpërimit. Al-Ghashia, belaja që ka plan. Yaumul Khulud, dita e përjetshme. Yaumul Hisab, dita e llogarisë. Al-Waqi'a, ndodhia. Yaumul Wa'id, dita e premtuar. Yaumul Azifa, dita e afërt. Yaumul Jam', dita e tubimit. Al-Haqqa, momenti i katastrofës së përgjithësisë. Yaumut Talaq, dita e takimit. Yaumut Tanad, dita e britmes e mjerimit. Yaumut Taghabun, dita e mashtrimit. Do të thotë këto janë 22 emra të kiametit që janë të njohura. Tash dikush vjen më njëherë me pyetjen, pse janë kaq shumë emra? Pse janë kaq shumë emra? Do të thotë fshehtësia dashurit e mi në emrat e shumë të ditës kiametit, që shka thot Imamul Qurtubi rahimahullah për këtë çështje, thot çdo sen që është, dëgjoj këtë fjalë, thot çdo sen që është me rëndësi të shumt edhe me rëndësi të veçantë, posedon cilësi të shumta, si dhe emra të ndryshëm. E në gjuhën arabe, kjo është një dhunti e veçantë e gjuhës arabe. A nuk e shihni, thot se vetëm për shpatën, thot vetëm për shpatën e cila zë vend të rëndësishëm, të këta si dhe dobi të veçantë, ata mblodhen afër 500 emra të shpatës. Kjo ka zonë pasurinë e gjuhës. Qëta Allah subhanahu wa ta'ala dashurit e mi, na nuk e kena me nazë të gurë ka thënë, që pasha pelavdan gjuhën arabe. Jo, përse s'kena na me arab, lidhshmëria jonë me arabet është lidhshmëri fetare. Dashuria për librin e Allah, vallahi sikur se mos më pas zbrit arabëve Kur'ani. Mos më pakon Kur'anin gjuhën arabe, pasha Allah kishte më trajtu arab si këtë popull tjerë. Ama gjuha arabe me të vërtet ka një vend, për flastan si musliman, ka një vend, një vend veçantë në zemrat tona. Pse? Se Allah përzgjedhi me zbrit Kur'anin, këtë gjuhë. Vetë shqeqe, subhanallah, shqeqe këtë fjallë të Imamul Qurtubiut. Thot, shpata i ka 500 emra. La ilaha illallah. 500 emra. Kë ka përmend shpatën? Luani,
ka ma shumë se një emër. Plot që ta gjua arabe është detin veti, edhe Allah subhanahu wa ta'ala jo këtë e ka zjedh gjua në arabe me zbrit Kur'anin. Edhe dita e kiametit e veçantë, a e rëndësishme? Që së është rëndësishme, për atë Allah subhanahu wa ta'ala e ka përmend në shumë emra, dhe vallahi billahi që tash me bo me janis më ndalën emrat, që to 22 emrat, 22 derë se do të bëjmë bajt, se cilin kem që ka me fole o tonë. Por se unë i veç i përmenda shpejt kalipë, se do të ndalemi tash, do t'i trajtojmë disa pika të rëndësishme të ditës e kiametit. Çështja e parë, me ndodhin e kiametit dashurit e mi zhduken gjallësat. Edhe për atë e kena emru kush e ka ponë në rrjetet sociale, kemë thënë zhdukja e gjallësave. Çka nën kupton me zhdukjen e gjallësave? Thot autori i librit, hadha al-qawn al-ajib al-gharib alladhi na'ishu fi, thot këtë hapësirë e çuditshme thot, në të cilën jemi duke jetojmë në të, e mbushur thot për plot jetë dhe gjallëri. Jetë ana që jetojmë këtë glob, këtë gjallësa çka jetojnë, do më thonë dhe është e përmbushur me plot gjallëri. Me mbushur me plot gjallëri e me gjallësa të ndryshme, të cilat i shohim dhe që nuk i shohim. Na kjo gjallësa që i shohim edhe çka nuk i shohim. E të cilat në këtë hapësirë janë në lëvizje të vazhdueshme, kanë gjallëri të vazhdueshme dhe dinamike, do të mbesin kështu deri në momentin kur Allahu do të udhëron çka me zhdukjen e tyre. Zhdukjen e këtyre gjallësave në përjashtim, momentin e zhdukjeve gjallësave përjashtim, disa gjallësa do të mbesin gjallë me dëshirën e Allahut. Ta kemë kuptu. Allahu thot në Kur'an për zhdukjen e gjallësave, thot kullu men alejha fan, çdo gjë thot do të zhduket. Kullu shay'in halikun illa wajhu, çdo gjë do të shkatërrohet, do të zhduket përveç fytyrës dhe qenies së tij subhanahu wa ta'ala. Edhe dini ju atë hadithin e madh që kom përmend disa herë, kom përmend kur Allahu urdhon melekun e vdekjes pasi i fryet surit mi amor shpirtin me lajkeve, në fund bet Allahu dhe thot, limen il mulkul jomi, kuj është shëndimi? Së kam bet kush tjetër, nuk kam bet kush tjetër për pas kuj, Allahu subhanahu wa ta'ala. Atëherë dashurit e mi, kur vjen momenti i zhdukjes së gjallësave, ndodh një gjë që është, me të vërtet, këto kisha pas shef, unë si ligjërues, ju si dëgjues, me i hap zemrat, me i hap vesht e zemrave, edhe me ndjej këto, vëllai kjo është nuk është muhabet, veç hajt porim që të pëvoj muhabet. Që kjo shka po flasim na, në çdo moment pritet mu bo. Në çdo moment pritet mu bo. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka kriju një melek prej melajkeve që është i ngarkum me i frysurit që e ka emrin meleku Israfil. Veç që të punë e ka meleku Israfil. Prej momentit të që Allahu e ka kriju melekun Israfil, pishe momentit që e ka kriju Allahu të baraka wa ta'ala, thot ka marë sur në gjuhën shqipe i thënë brinjen, apo buri. Thot dhe është këthy me shikim ka ana Allahu, ka arshe Allahu subhanahu wa ta'ala, se Allahu qëndron me qenjen e ti, me qenjen e ti qëndron lartë mbi arsh, lartë mbi arsh qëndron. Edhe thot e ka këthy, thot shiqimin e ti ka Allahu dhe të pret momentin me frisurit. Ja Allah, kur ka ndodhë kjo? Prej momentit kur Allahu e ka kriju, kur e ka kriju veç një Allah e din, a dim na kur është kriju, a din të kush me më thonë ti kalzon kur u kriju Israfili, nuk e dim. Na qka dim? Qka dim për këto ndodhin, dim para 1446 viteve hadithe që ne i ka të regu pejgamberi s.a.s. për të ngjarje i dim. Para 1446 viteve, ky lajm është dalë për Resulit a.s. Kur atëherë u konë shumë afer, që thush për këtë kohën tonë, është daha ma afer. Për atë Allah subhanahu wa ta'ala, kur e përmend çështjen e fryrjes së surit, thotë në Kur'an, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim,
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض ومن في الأرض ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء الله. Thot Allahu te bareke wa taala, kur vjen momenti me i fry surit, e urdhron Allahu melekun Israfil me i fry surin, thot vdesin gjitha gjallësat që janë tokë edhe në qiell, çka janë në qiell dhe në tokë, illa ma sha Allah, përveç se kondon Allahu pi gjallësave në qiell me mbet pa vdek. E ato jonë, për mësime fetare, tash nuk du më ndalë detaj, se besoj se të ju e ka informata, jonë kush? Melaiket. Jonë melaiket. Allah subhanahu wa ta'ala, kër e përshkrun këtë dit, të cilën do të shkatrohet çdo gjë, është moment qash i vështirë dashurit e mi, sa që kur ndodh katakrisma e kiametit, kur ndodh kiameti, nuk i jep afat njeriut as melon porosi, melon vasijet. Qa thët Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an? Shishaja. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Ne po na intereson kjo ajeti 50 i surës Yunus. Thot fala yastati'una tawsiyatan, thot nuk ka mundësi kur të ndodh kiameti, nuk ka mundësi dikush as porosinë e tij me bë vasijetin. Vasijeti e dini është për sunnetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që njeriu para se me ik pisoj dynjaje, familjarëve të tij duhet më alon. Edhe këtu është një problem, për problemeve të mëdha të zebolit ton, pak për njerëzve se ka gojë, i lën fëmijët tani, fëmijët Zoti na rujt mbas avton për lahen, sfolin, i nuhen, baba i mirë, baba musliman i mirë, që o musliman i mirë, nëse Allah i ka jep pasuri, apo qatë pasuri që e ka, qajo që është, ke shumë e ke pak, e merë kur është nësh e mirë, është kërun me dorën e vetë. Bismillahirrahmanirrahim, unë filoni i biri i filonit, këtë pasurin teme, elo, kështu, edhe zgjidhet problemi. Qa po bojnë sa do të e pa qa bojnë? E mera i vlau që është që kun me babën e menonën, për fat keq, po thonë, aj baba shkon një qati që o të ndajt me tonë mbi këta shpinë, këta tjërë që mu kun diçka qka të pritës, si kus po kun e vlatë të ti. Kështu sot dini islam, edhe vallahi, dijeni, vallahi këta se këta, unë nuk po flasë për ju këto dhe lusë Allahun që këtu në mesin e ju mos me pas kësi njerëz. Po dikush mundet më kono që mbas se kjo transmetohet live edhe ndëgjon, vallahi ladhi mos u kënaq që ta kalon baba ty pasurin, nëse s'ja u ka jep hakun edhe vllaznive dhe motrave tuja. Vallahi më kon musliman i mirë ti, pashallah më kon musliman i mirë ti, shkon shpejt edhe ndon atë pasurinë, ja lehtëson dënimin var babës atje, se baba i cili del pi kësaj dynjaje nuk e ndon pasurinë e tij, nuk e lën vasijetin, dënohet në varr. Nuk ka hajgare kjo punë. Nuk ka hajgare, edhe jo më gëzu valla mala baba mu, alhamdulillah, apëtan, unë e mira, apëtan, kape, apëtan, rren, vlau, apëtan, para me ndohë, sa e ullët, qëfar vlaznilok, këtë du të më kone e vlaznilok, më prish vlaznit për tokë, më prish për laqë, Allah dhe vlazën të këqi, Allah i kush do kofshin ata, Allah i ndofshin e utranofshin, gajle se kem, Allah i se ka në orë një zaman, po dojmë me nabo dhe të keqës, po s'pithon keqë. Allah i billahi, aj që e merë pasurin veç për veti, i len vlazit e motrat pa jo nda. A di që ka bohët të dashurit e mi, me bo mu që motra me lyp hisën e vetë. Thot hisën të hepim, ama mo t'i shpik të ski. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ama me i po këta babalar të e Khërëzevolit, këta dy vishat, kër e len tha qikës vetë për alen tash, jo pej dinit, jo se kam pej dinit këta, po pej modernizimit, edhe ne e apluzojmë këtë modernizim, jena pro, like e bojmë,
Kur on bar, pasha Zotin lajke me u bo. Po, duhet qikës duhet me jalon hisen. A e mërë të buri, a e fal, a e jep sadakas, të intereson ty, qika ka hiset e baba vetë. S'kem nevojna për grupe feministe, për të drejtat e grave, jo, be s'kem nevojna për kësi organizata. Ne kem organizatën, kur ju s'keni di qka është organizata, kur s'keni di qka është e drejta e grus, paranimi e 446 viteve kanë zbrit ajetet e trashëgimisë dhe kanë kazu sa gëzën vajza. Për atë arsye Zotina falt e na drejtoft. Thot fala yastati'un tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. As kur vjen kiameti, kur vjen momenti i fryrjes surës, nuk jepet afat atyne as me shkru wasiat, ai që se ka shkru. A veç kaqa, po as nuk munden më kthy te familjet e veta nëse janë ndal. S'mundet po kthy. Sa e kur të ndodhë dashurit e mi, ta prap. Tash, veç ndalo, është valloj për me i meditu këto. Kur të frynë suri, krejt gjallesat vdesin, ja Allah, qka ku ka kjo, që pi bëj ka njerëz me vdek, pa dyshim se du të më konë qka? Du të më konë e madhe, diçka shumë e madhe. Njeri veç diçka si të ndëgjan me vdek, du të me qenë diçka shumë e madhe. Për atë arsy, elusë Allahu subhanu wa ta'ala, Allahu të baraka wa ta'ala ma na bo prej muslimanve të mirë. Ka anë hadith pejgamberi sallallahu se me thonë me mbri këtë zeman, inshallah se mbrim. Inshallah se mbrim, inshallah Allahu para se me i fry surit, na i merë shpirtat se kur të fryhet surit, dashurit e mi, jo njës të batë këshin tokë. Njës të batë këshin tokë që mbesin, jo në ata kur vjen momenti me ndodhë qa, kiameti, inshallah Allahu nuk na bën nasib me mbrit atë moment. Inshallah Allahu na i merë shpirtat para se me ndodhë ajo. Se që shka në hadith pejgamberi s.a.s. Thët kur Allah dënë me urdhru melekun Israfil me frysurin qka, e qënë një erë të butët e o merë shpirtat këtë besimtarve. Këtë besimtarve, edhe atyne që kanë pasë në zemrat të tyre, qoftë edhe sa një thërmi iman. Atërë thët, mbesin kresat ma të këshia në tokë. Edhe atërë ndodhë kiameti. Ka në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot thumma yunfakhu fi s-suri fala yasma'u ahadun illa azgha litan wa rafa'a litan qala awwalu man yasma'u rajulun yalutu hawda iblihi qala fayas'aqu wa yas'aqu an-nas. Në hadith thot qëndron se kur të fryhet surit, kur të fryhet buris, çdo kush që e dëgjon ato ka me lëviz kokën, çush e ka kokën poshtë ka me ngrit kokën e tij. Se e ndëgjon, ja ki pa një njeri kur të ndëgjon diçka në kërcime, e ki pa çush je, çka bën? E lëviz kokën. Edhe në hadith që sa preciz është përmendur. Çdo kush që e ndëgjon e lëviz kokën e tij, i pari thotë që do ta dëgjoj. Do të jetë një njeri i cili duke rregulluar këronin e deveve ti, të baktive ti, të jashit qka me pi uj. Thot e ndëgjan, atëherë do të vdes aj dhe do të vdesin gjithë njerëzit. Këto është në hadith, është një fshetësi, për qëtë njeri që flitet që është e bogati këronin e deveve, atë pusin e ujit ku jep uj me pi deveve. Këto da që ato me kalzu. Nuk do me kalzu që kjo i pari e ndëgjan, po këti si jepet, ka thonë haditholog të komentu këto, si jepet mundësia as me plëcu me mbush këronin e ti me ujë për me pideve, do më thonë, që ka përësia, dhe me kiameti, kur do të dashurit e mi, kur të ndodha, opton si jep njerit mundësi as një hap me bo me leviz. Parat ka ardhë në hadith, që pejgamberi s.a.s. në ka të regu si do të ndodhë kiameti. Thot pejgamberi s.a.s. ولا تكومن الساعة وقد نشر الرجلان ثوبهما بينهما فلا يتبايعانه ولا يطويانه
ولا تقومن الساعة قد انصرف الرجل بلبن لقحته فلا يطعمه ولا تقومن الساعة ويليط حوضه فلا يسقي فيه ولا تقومن الساعة وقد رفع أكلته إلى فيه فلا يطعمها. Këtë çto kategori tash I përmend hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dëgjoj, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të ndodh kiameti e dy persona thot që I kanë shpalosur rrobat njëri tjetrit, nuk do të arrin t'ia shesin. Do të tregtari I ka qit, jo t'ia ekspozu mallin. Si jep hapësiras me shita I mallin as tjetri me ble. Pastaj thot dhe do të ndodh kiameti personi që miel thot devet e veta nuk do të arrit pi qumshtin aty në devet që e ka miel. Thot nuk do të ndodh, kur do të ndodh kiameti personi që ka rregulluar pusin për devet e tij me pi ujë nuk do t'ju nxjerr, nuk do të ketë mundësi me I qu devet e tij me pi ujë aty, edhe kur do të ndodh thot kiameti, edhe kjo e fundit është të kallzon domthon sa shpejt ndodh. Thot kur do të ndodh kiameti personi që ka ngrit kafshatën te goja e tij don me shti kafshatën në gojë si jepet mundësia as kafshatën në gojë me shti. Momenti vështirë të dashurit e mi, vallahi unë po I lexoj këto dhe po I dëgjoni ju, ama musliman të parë hershëm pasha Allahun çto gjëra I kanë lënë pa gjumë. A dhe si këta tregtarët e akhiru zamonit do që jollë, kur ty dështojnë tregtit s'flejnë, tha qaki, tha ty disë ka flejt hoqë, pse bre loj dashtot, ama kanë dalë mallin. Pasha Allahun, që ta është para do ditë dhe po më kanë zalë djetë, qaki e pasha, dy me pasha panë Allah, lënim si tërbum. Qaki, thash Allah I dashtun, qaki. Mara hoqë sa më kanë bet do kamiona në mërdara, atja thas pëna levizin. Hajla, vetë me vetë, se thash ati kur gjo. Vetë me vetë, thash marë zot, falenderimet të kofshin ty, që s'na ke bo kështu. Kala me ndo, njëheri burë, hemmin, atë gojlen matë madhe ti e ka qka, ahim, unë s'po thamë, nuk du me më keq kuptu dikush, jo, marru me biznes, inshallah Zotit I ban shliperat, me qindra shlipera, mos më kohë prioritet, para me do, kë njeri shqetësohet se hala shliperat si kanë ardhë. Pa me vetë me I thonë, namazën e ke falë, falë namazën ti. Thot që tashke, dhe që shtojnë, janë si me kaldu dërës, jo me s'u të kaldu dërës. Gajlet e shliperave, po ta prishin gjendjen, po namazi, apo ta, a do me po dallimin që shukon mes neve dhe selefit, muslimave të partë hershëm. Atyre kur I ka ndodh namazi me I ik, apo me ndodh namazi me I ik, apo tan, e ka trajtua ditë si me I pavdek këtë familja, para me ndodh la ilaha illallah, se me dek këtë familja, me dek. Qash që më kona, disa në konë të kujtë shumë dashurit e mi. A I thot, 40 vjetë, jo namazi mi ik me gjemat. 40 vjetë të tekbiri fillestar me hoqin kurs më ka ik. Edhe 40 vjetë kurs kom pa qafë dikuj tjetër për pas qafës të imamit. Qa me thonë la, hoqja që po fol, e që po të dëgjallë, me thonë, ja Rab, rahbake, ja Rab da mshira, ja Rab da fal. Sa rajk neve namazi me gjemat, se kështu po thonë inshallah jo, kështu s'ko du me pranu që ka dikush e len namazin me I dal vakti, unë po thonë me gjemat. Sa neve na I namazin me gjemat për sendet kota. Sa është të këmbet tjetër, me thonë, ja Rabbi, na mshira, ja Rabbi, na përmisa, ja Rabbi, na I lidh zemrat për ty, ja Rabbi. Edhe këta dhe përdu me përmen, po s'kam qare se kjo vëlloj, këto janë një loj infuziona që na këfilin. Tha një kujdestar I gjamis, ta shakon me I zina që e pastron gjamin, nuk di. Tha e ka pa një plak të marrë abdes, edhe ka afru plakit, I ka thonë, o aqë thot, po pse ke arbe ka që heret në gjami? E zoni ka dhe një 20 minuta me thirë. A di që shu përgjigjë? Ka thonë leko me duku vetën, me arë në gjami para se me më thira I mu. Allahu Akbar, qëfar e dukate e mirë. Se e zoni për kanë është, a di në e zoni për kanë është? E zoni për gafilat. Ata që në habit në bazë dë njës,
Ata që në ambit pas punës, mi thonë, ka dalë që ta s'ka punë, që ta s'ka namaz. Ta shumë e di që kur foli kështu, dikush thot ku që ka putollë që. Këto thoi muslimat, di o tjetë, muslimat, në mbyti, dhe përdo me la tralu, anë me ty. Unë e kom obligim se du të me qunë vend, këtë amanet. Ku që po foli, mos të hinë mene, dhe ku që në maj mirë, jo, në ndështa maj keqë për juve jam. Ama tash pëse na jena keqë, nuk do të që na tash me ndajt, a do me ju mi thonë njerëzve, jo, na du të mi nëzit njerëzve, do të mi thonë njerëzve, namazin duhet me falë me gjemot, edhe mujshit me ardhë para e zonit hajdeni. Allahu na e përmisov gjendje. Pastaj thot, e kuptum dhe më thonë, si shduken gjallësat. Vjen kapitulli radhës tjetër, thot, qka është ai sur në të cilin fryhet në të, e përmendem qka, fjala sur, në gjuhën arabe i thojnë, el qarn. As-suru fil lugat il arab, el qarnu. El qarn i thojnë qa brinjës. O këtë suile Rasulullah s.a.s. anis sur, që ta është dikush të shimoreve shto, se unë e konë përmend, po mendoj që gjysën e rrugës e kena lehtësu me bërzakh. Qa kemë thonë për bërzakhin është bote? Fsheht, për botën e fsheht në vynë qka? Ajet dhe hadith, s'ka këtu po ma mërmendja. Kështu që ta nuk po du me i përsërit, po du me i shkurtu rrugët. Këtë këto në zjerën a qka i bojmë për i fjallëve, ose për i fjallës Allah, ose për i fjallës pejgamberi s.a.s. Që shka thot hadithi? Qatë suila Rasulullah s.a.s. anis sur, fassarahu bima ta'arifuhu l'Arab min kalamiha. Thot pejgamberi s.a.s. kër është pyet për surin, e ka komentu ato me fjallë që Arab të kuptojnë. في سنن الترمذي وسنن أبي داود وسنن ابن حبان ومسند ابن حمد ومستدرك الحاكم عن عبد الله بن عمرو ابن العاص قال جاء الأعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ناترغان thot se ka ardhur një nomad, një bedevi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam فقال ما السور çka është suri ka thon قال السور قرن ينفخ فيه ka thon suri është një brinë të cilin do të fryhet në ditën e gjykimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, çfarë brini është? O i shtrant, o i gjon, o i madh, aty ja. S'ka këtu babet po. Është bri u kry. Mos e le shejtani tash me thonë, mos o ashtu. Qërë, që shëkon sahabët, o zot na ba, ja Rabbi, e ju thuni amin. Thune amin tash atë me bo këtë dua, se vëllaj kena nevoj, nështët me i bo këtë dua, me dhe ja Rabbi, ne i mbush zemrat itikad si itikad i sahabëve të pejgamberi s.a.s. Me pas bindje, që shkojnë pas bindje sahabët të pejgamberi s.a.s. Sahabët të pejgamberi s.a.s. Shënkon filosofa, shënkon njerëz, edhe në vetë, shumë që shakjar. Ka dhënë, me sur, qka është suri? Pejgamberi s.a.s. ka dhënë, është një brinë të cilin thryta, u kry muhabeti, sa ardhaj, ja Rasulallah, o bri i elefantit, o i lopes, o i këti, o i ati. Pasha Allah, vjen kesh, nuk po du me i gjburnu ose me i tut ata që po pysin. Pyt një veç, pyt një mirë be, ati ka njerë pasha zote, ka njerë kërpon vind do pytje, po thonë kënjeri, Allah, intelektin, apëton, ku e ka kënjeri, Allah. Ku e ka intelektin kënjeri, Allah, i dashëm, apëton. Hoq, sa i ka pas të mëdhaja gishtat Ademi a.s. Aj, Allah, ja Kerim, ja Rahman, ja Rahim. Hoq, sa i ka pas komen e madhe. Ja Allah, qëka të bënë mërë fajde, ka pas 42, 43, 500. Qëka të bënë fajde? Pytje pa lidhje. Hoq, sasina jo në Kur'an. Pytje të budake. Sasina jo në Kur'an, sa shkronja se jo në Kur'an. Qëka të bënë fajde këty? Kur'ani së arë me ndjek, tha di shdani, janë do që si kukur pishot, do që si filozofa. Tha i shdali filan djetare, kish kalzu, sa shkron jasin jo në Kur'an, sa shin, o me dhona ti pusi pusave, po pas ke hup, ko pa ligje pas ke hup. Qa ki bo bat pu që ki kalzu? Që qëfar halli ka arë? A kër i thush, a punal me Kur'anit ti? E lezon Kur'anit, sahare lezon Kur'anit, se lefi s'ka pas kështu, sahabet s'ka pas kështu, dashërit e mi. Sahabet shkurt qartë.
Mes suru, çka është suri? Pejgamberi sa është një bri në të cilin do t'i fryhet në ditën e Kiametit, edhe o kry që kaç o kon do të thot përgjigje, do të thot suri që ka do të thot brin apo burime i thon. Tash vim tek kapitulli tjetër. Fryrësi në sur kush është? Ai që e fryn surin kush tham? Është Israfili alayhis salam. Parat në gjë hadithi po du me ripërsit, vallahi ky hadith, wallahi billahi du të më na ngjall zemrat. Pasha Allah unë du të mu përgatit gjallëria zemrat, që nuk kupton e dashur jam. Në kupton që pasaj me ishtu punë të mira. Kur ndin ajete dhe hadithe, edhe në bas ajeteve dhe haditheve, nuk jetu bo punë të mira, e ato ajete dhe hadithe, po t'thirë me bo punë të mira, këshura zemrën se ka diçka, është i problem. Thot, shikimi i fryrësit në sur është i drejtuar ka arshi i Allahut që kur është i dërguar për të, do më është kryu për të. Nga frika se mos po urdhërohet para se të largoj shikimin, sytë e ti janë si dy yje flakruese, do më thonë, aty qka po du me përshkru që është, e ti po, kur një njeri i ngull sytin diqka, e ti po të shivizlojnë syt. Për i qka? Për i koreshësh, që shtu është gjendja non-stop e Israfilit. Tutet edhe që pallat e syrit me i leviz, kur ti mshel, mos po i thot Allahu, frysur në pëvanohet. Qka ka një mësim që të kushe të në manzir, shpejt? Qka ka një mësim që të? është një thesar në brenda kësaj, që shtu mësot dhja. Ja, diçka tjetër, porosi. Tha, tutet me i mshel që pallat e syrit, se mos po vanohet qka me i frysurit. Qka ka që tu? Mos po i vanohet që ja undimova. Amanetin që e ka edhe me lajket, kur të ndëgjojnë një urdhër të Allahut, e krynë me një herë. U e faluna ma ju marun, e krynë me një herë të shka në urdhëru. Nuk ka të me lajket si të na qka? Allah subhanahu wa ta'ala e kalon drejke në bu falë një. Një e kalon u falë drejke, apo pa thojmë në një, në këtë një orë, se në 12:25 i në vakti, pa në një, që është e një orë thire zoni. Një bra Allah e kalon me falë, kë miskini, derin 3:27 e shtynë. Vjen do, ka herë po thot, subhanallah, i bojmë t'i lavë, bile mi thash një vëllavë tash, inshallah po në epin lehen me bo, aty katin e dytë me shfrytzu dhe për gjybobu falë, po edhe me gjitë me këte me lejtë, mos me pasë dera qelë, po shë gjeshka. Kë isha të njerë, ka njerë burë, 5 minuta para asaj, hoqa ka vakt tash. A di qështë se a i tha, të në stratini kër i shgu e tha, a kimi mire ki tha. Qa me thonë në ty tash, a u talë, te ki po, a ka vakt. Qa me thonë ty, vetë me veti, po, vallahi, billahi, ka me plët përgjësi, për nësajrë shumë bëjmë vetë me veti, aty që i thamë, se tutna, se tojmë një zeman me bo me i thonë dikuj, Allah të zopë, pëse po më thosh? Halë që shtu asashtë? Allah në stopë zemë, e i zëtë të më odzëj këta njerës. Ja, rabi odzëj. E dibe që unë edhe mu më ndodhë. A pasha zotin, që të ditë zotit, për të botë tërmin ty, me lonë, me ikë namazin, vallaj, unë e di që është një gjuhë jo e pelqyshme prej muslimanëve praktikus kjo. Kanë qenë, hajtë se banë, po banë për autonoma. A ka me bo, a s'ka me bo, nuk e dim. Na po thojmë të na banë. Se një njeri që e len namazin pa arsy, a dini që ka hadith e kërcnusët dashurit e mi që namazin nuk pranohet. Kur thot namazin nuk pranohet, nuk kupton me lon namazin. E kryn farzin e namazit, po shpërblimin e namazit se merë. Një njeri që e len namazin pa arsy me gjemat, ose tu ka diskutim ma të ulemat, pa e len pa arsy, na me ndojpë se namazin me gjemat është qka? është wajib. Ta është tu ka diskutim ma të ulemat. Ta është dikush të qysh, po pejgamberi s.a.s. ka thonë, ka hi mendja me lonë dikon me më zavencu, që ata që s'po dali më falë me gjemat, me shku me jau kallë shpijat. Koftë konë sunnet, namazi me gjemat, që pejgamberi me shku me jau kallë shpijat për nezë për sunneta,
Apo këta që Rasulli se ka ditë fena, ti petir pa mira? Vetë ky veprim, apo kjo dëshirë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çka tregon? So ka lojë një obligim për obligimeve. E ulemat të kanë diskutu ka hadith qartë ka. Për atë arsye duhet me i marrë këto me konsideratë dhe me i trajtu mirë. Dita në të cilën ditë fryhet surja, dhe kjo është shumë interesant. Dita në të cilën ditë fryhet, dita do të thotë kur do të fryhet në sur, në cilën ditë, ditën e gjumo. Është një kuptim i mirë, një anë, po i vendosëm vendin e gabuar. E këpote na pleshton të mire kanë, Allahi na i rujta ta që i kem gjalla, ta që i kam dek, Allah na i mishiroft, kur të fali lakshobi, të thate bashkë se ko po kiameti. Po ku me marrë me në nëzoll kiameti, gjami me në nëzoll, nëse ndodhë, edhe pësa unë nuk besaj që, Allahu ta'ala alem, po flasë për hadithëve që e në ardhë, se na i qasë me hadithëve, që kështash edhe një herë, kanë me mbet njerëz më të këqij. Inshallah nëse ja pyetën me nanzon, sa aty ka ardhur në hadith o mbet kiameti kur ndodh mbesin njerëz që s'kan iman. Apo shek ka pak me bom janis me çkoklu pak akademikisht del ose e fal shpejt. Unë me kas, të them të publikisht, se kom ngajle kush e ndigoj, kush e ndigoj. Unë me kas akshomin shpesh herë fali magat. Pse? Kush e din? Se pejgamberi sa më dashur të mi e ka fal sa akshomin e ka fal gat, e ka fal shkurt. Jacin e ka fal shkurt. Na çka bojmë? Na kontra në kukuverës, na imam, neve imave ka mirë me na rre, po them jo mos mësoni me na rre, se s'mundeni me na rre. Po e në kuptimin metaforik, po them, o mirë ka thënë, hoxha, kur jacia, la 12 cati jacia t'ja fusin për çeva utan. Tape, 15 minuta namaz, vetë që kështë po folë. Ta rdojmë po pak kritik, vetë kritik. Pa i shkreti, po vakiti kështë që bës savoj s'ka fletis e pret jacin. Për atë, Zotin Allëzoft dhe në bof nësi me punu me sünnet, me punu me sünnetin e pejgamberi s.a.s. Thot të kumu sa'a fi jomil gjuma'a, ndodh kiametin ditën e gjumo, fi sahihi Muslim, hadithi ka orë në koleksionin e muslimit, an Ebi Hurejrata radiallahu anhu, kala Rasulullah s.a.s. khajru jomin tala'at alejhi shemsu jomul gjuma'a. Thot Ebu Hurejra radiallahu anhu, ka të thonë pejgamberi s.a.s. dita më e mirë, në të cilën ditë lind dielli është dita e gjumo, fihi khuliqa Adem, ditën e gjumo është kriju kush? Ademi, wa udkhila al-janna, dhe në ditën e gjumo hinë në gjennet, wa fihi ukhrija minha, dhe është nxirr prej gjennetit, po në atë ditë, wala taqumu as-sa'atu illa fi yawmil jum'a, edhe nuk ndodh kiameti vetë se në ditën e gjumo. Do më thonë për hadithit për kuptojmë se ditëve tjera rrim shlirë. Gjumon, që ata është ditë feste me ibadet, me adhurime, me dua, që ta shtash, vetë hadithin a ka kallëzu, veç na se bojmë këto, se na po keshme, apo që shkeshet ju kur tash unë të rim rahat, na dhe gjumove rim rahat, vëlloj, billoj, Zotin na drejtoft. Na i njëjtë i kena, si të gjumon, si të shtunde, si të dilë, si të honën, qartoj na bojë, da të qëti zëmoli. A që thotë Rasuli sallallahu alaihi wasallam, në hadith vërtet, hadithin po ashtu të Ebu Hurejrës, thotë khajru jomin talaat fihi shamsun jomul gjuma. Ta shëra, hadithi ko pak, tash vjen transmetimi tjetër, edhe kjo për veçorive të kuj është, plotësimi informatave veçorie kuja? Hajde, bazave të fesë, cilës kuj? Veçorie kuj? Veçorie kuj? Veçorie pasuzve të sünnetit, veçorie ehlu sünnetit, çka bojnë? I mbledhin argumentet, tani krijojnë bindje, bidatçit çka bojnë? Vesh të gjenë dika një vekset, ta ke kop, tjera të citra, sërë mos e vëvonë. A qëra hadithi i para këtë që ta dita me mirë që ka lindë është dita e gjumos, atë dita Allah e ka kryu Ademin, atë dita Allah e ka shtin gjennet, atë dita e ka nëzirë për gjennetit,
edhe atë ditë do të ndodhë kiameti. Apo tash vjen hadithi tjetër që e zgjeron më shumë kuptimin e kësaj. Jep edhe një shpjegim pak më shumë. Jep informata dhe më shumë. Thot dita më e mirë është ajo ditë që ka lind dielli në ditën e xumë. Atë ditë është kriju Ademi, atë ditë është nxjerr pi xhennetit, o hin në xhennet Ademi, atë ditë është nxjerr pi xhennetit, o pendu në ditën e xumë, pi gjunohit që e ka bë. Që shtesa, o fi hibat, apo shtes tjetër, ka vdek në ditën e xumë Ademi alayhis salam, o fi taqumu as-sa'a, dhe atë ditën e xumë ndodh kiameti, ma min dabbatin illa wa hiya musikhatan يوم الجمعة من حين تصبح حتى تطلع الشمس شفقة من الساعة إلا الجن والإنس. Çdo krijesë sot në ditën e xumës është prit kiametin. Përveç kuj? Përveç kuj? Përveç gjinëve dhe njerëzit. Gjinëve dhe njerëzit janë të shpërkujdesëm. Këtë krijesën auton. Këtë krijesa thot ditën e kuptimi muhadithin kur e kanë komentuar hadithin gjallësa të tjera së rinë në rahat që thojmë natë. Që thojmë se në rahat? S'ndihet rahat derisa nuk kalon kush? Dita e xumë. Sa e din që në ditën e xumë ndodh kiameti. Pastaj pjesa tjetër sa herë fryhet në sur, ka mos pajtim të dietar. Dy mendime është. Realisht 3 jon është 2 herë, 3 herë edhe 4 herë. Po mendimi më i parafort, se tash na nuk kena dalë tu me i diskutu cili e ka më mirë ashtu, po e ndjekim atë çka na e mendojmë Allahu Taala alem, edhe pse 2 mendimet e para, 2 herë dhe 3 herë, bajagi ka në far garimi mes tyre edhe dy palët i kanë argumentet e forta, po Allahu Taala alem na e ndjekim edhe mendimin që e ka përmendur autori i librit se ajo ndodh 2 herë, se hadithet edhe ajetet që kanë ardhur e përshkruajnë këto në këtë kuptim. Allahu subhanahu wa ta'ala çka thot: "Wa nufikha fi s-suri fa sa'iqa man fi s-samawati wa man fi l-ard illa ma sha'a Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun." Thot Allahu tebaraka wa ta'ala dhe i fryhet surit. Dhe bie i vdekur çka kanë qej në tokë. Përveç atyre që do Allahu të mos vdesin, pastaj i fryhet ati herën tjetër suri do të thot, kur që të gjithë ata ngriten prej varreve, çka e presin urnën e Zotit, çka më ndodh? Llogaria më ndodh do të thot llogaria e tyre. Po ashtu ka në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, hadithun sahih al-Bukhari dhe Muslim, hadithi Abu Hurairës, ma bayna nafkhatayn 40 qalu ya Abu Huraira 40 yawman qala abiyatu قالوا 40 شهرا قال أبيت قالوا 40 سنة قال أبيت. I ka thonë Ebu Hurejrës, hadithën sahih Bukhari dhe Muslim, i ka thonë kohan mes 2 fryrjes, do të thotë fryrjes parë kur shkatrohet çdo gjë, edhe fryrjes dytë kur ringjallën, sa është intervali kohor mes tyre? I kanë thonë është 40 ditë, ka thonë refuzoj mu përgjigj. Ka thonë është 40 muaj, ka thonë refuzoj mu përgjigj. I ka thonë është 40 vite, ka thonë refuzoj mu përgjigj. Pse ka thonë e bore refuzoj mu përgjigj? Hajde, bismillah. Edhe krytëm desë. Pse? është gaj qëra fshe, a fshe këtu ka, unë po thom, po duhet se tema që është mundal, këtu këtë ka porosi. Qëra sa obet që shokon? Ska ona, që e ki po do të zëmonit tonë, qka të veç përgjigjet. Me bo me ndia të thonë, nuk di, du të shkuja puthballin. A dijeni, mereni këtë porosi për vlaut juj, qatë hoqë që e ndini të thonë, nuk di, mos jalëshon i derën. Që të tjo dhja. Qaj hoqë që këtë pytjet përgjigjet, Allah i boft rahmet. Allah i boft rahmet. Wallahi djetarët, ju s'keni pas rastin me pa djetarë, po flasë në live, kështu me pa. Wallahi billahi ka ndodhë raste, kom prezentu në mejliset tëne, ma shumë se 4-5 herët. A qëfar djetarë, qëfar hoxalar, jo që si hoxalar, si na fast food, ketchup, majonez, kryp spec. Jo.
O Allah, neve Zotin na ka bëjmë tila me këtë punë. Unë e kom thonë, nuk pe thonë këto për modestisë, me thonë dikush atë, unë e disit ka këtu djemë tri, a dhe qëra hoqa, mashallah, saj modeste, saj mire, lej to, ka që përdhica, lej to fasada, se ne engjojnë vetën, e dim sa kem takat e krejt. Wallahi nuk e do për modestisë, me i rinjallë Allahu subhanahu wa ta'ala, sahabet e ti, ata djetar, ata kolos, pasha Allah në asë gjamis të kshilon me hineve, neve hoxavarve, asë gjamis të kshilon me përse të ndes, të dera tut në asë të kshilon. Qa që në konë të mdhajnë di o dashurit e mi, po ne na boj pëtila me këtë punë, nasë në kemë, unë për vetim vjen bare me i thonë vetit, unë e di që na thojnë, hoxhe në zonë si dijes, jo për që fa në zonë si dijes, na dlegje, shumë, hiç nuk shihem. Vesh e lusë Allah, ja Rabbi mos na korrit, edhe na i lidh zemrat, ja Rabbi për ty, e na i lidh dijen ton, ja Rabbi për librin tënd dhe për sunetin e Rasulit sallallahu alaihi wasallam, dhe na bën nasib me kuptu ato. Qëra sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Ebu Hurajra, një pej transmetuesve më të mëdhej të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk di, ka refuzu mu përgjigj. Pse? S'ka argument për atë punë. Nuk ka folë sunneti, s'ka folë Kur'ani. Edhe kështu i kanë mbyll dyert e polemikave. Vjon do njerëz që thash, në zemonin tonë çuditësh me ta, vjen ai thotë, o burr, unë po të them nuk di, ja janë nis tar. O ndalo, nuk di edhe u kry. Mbyllë. Allahu na përmirësoj gjendjen tonë. Allahu na bof për robët e tij të mirë të sinqert. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. تقوها من يوم تيتر وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.